76 pro, 34 kundër, 4 abstenime, Kuvendi miratoi buxhetin. Në këtë mënyrë, Kuvendi ndezi dritën jeshile për buxhetin e vitit 2009, i kontestuar ashpër më herët nga opozita. Grupi socialist në krye të seancës plenare kërkoi përfshirjen e disa propozimeve, si nevojën e një pakete antikriz, ato për investimet publike në nivel qendror e lokal, si dhe politika e fonde të veçanta për kreditë këqija. Të rritet buxheti social duke qartësuar politikat, instrumentat dhe fondet e nevojshme për të rritur mbështetjen për grupet më të prekura të shoqërisë. Duhet të ketë një paketë investimesh publike me efekt të menjëhershëm në ekonomi. Të qartësohet që tani risku i importit të energjisë dhe burimet potenciale të financimit të tyre. Të qartësohet kosto e përfundimtare e rrugës Durrës-Kukës, burimet e financimit dhe kostot e financimit. Duhet të ketë politika dhe fonde të qarta edhe për kredite këqija. Duke i vlerësuar sugjerimet e bëra nga grupi socialist, kryeministri Berisha falenderoi opozitën për deklaratën e bërë, me argumentin se ky buxhet është një paketë sociale në mbështetje të qytetarëve. Nuk ekziston sot buxhet në këtë kontinent që të parashikojë një rritje të tillë rrogash pensionesh, ndihme ekonomike, sa të paraqet buxheti që u votua sot në parlament. Le të gjejë një qeveri që ulë sigurime shoqërore nga data 1 maj me 5%. Le të gjejë një qeveri e cila nis tani gjatë këtyre ditëve 200 projekte në rrugët e fshatrave dhe komunave të Shqipërisë. Janë 25 miliard lekë që do investohen mbi këtë buxhet. Por janë të gjitha privatizimet që u thanë më sipër. Në sinkron me fjalën e kreut të ekzekutivit, ministri i Financave Ridvan Bode i cilësoi të drejta sugjerimet e opozitës, duke thënë se një pjesë e tyre janë të përfshira në projektin e qeverisë. Me buxhetin e vitit 2009 shkojmë përsëri 9.1% të prodhimit të brendshëm bruto. Unë mendoj se është një rritje e qëndrueshme e faturës sociale dhe Shqipëria nuk mundet të pretendojë që të shkojë në fatura sociale të papërballueshme të krahasueshme me vendet perëndimore. Në infrastrukturën rrugore nga ana e qeverisë është parashikuar që të realizohet në harkun e 6 muajve të parë të vitit 2009. Deri në fund të muajit janar të vitit 2009 të kemi të prokuruara tërësisht blerjet, importet e energjisë. Miratimi në tërësi i buxhetit për vitin 2009 erdhi pas debateve që ju nënshtrua në komisionet parlamentare për afro një muaj. Ky buxhet kap shifrën e 5.2 miliard dollarëve dhe sipas qeverisë rritja e tij mbështet fuqishëm investimet në infrastrukturë. Gjithashtu në të parashikohen 383 miliard lekë shpenzime, ndërsa të ardhurat që pritet të mblidhen parashikohen të arrijnë në 333 miliard lekë. Qeveria ka planifikuar një fond rezervë prej 15.7 miliard lekësh për të përballuar goditjet e mundshme nga kriza ekonomike botërore.